Për një viti, vendi ndodhet në gjendje të emergjencës së furnizimit me energji. Është i pamohueshëm fakti që kriza energjetike nuk ka prekur vetëm Shqipërinë. E vërtet është gjithashtu se situata vështirë u krijua edhe si pasojë ndryshimeve klimatike dhe luftës në Ukrainë. Por, ajo që e veçon Shqipërinë është brishtësia financiare e kompanive energjetike për të përballur me krizën. Në këto 31 minuta, do të shohim se si zinxhiri i borxhit në energji po dëmton sektorin, ndërsa qeveria duhet të punojë më shpejt në drejtim të diversifikimit të burimeve të energjisë. Teksa Europa është zhytur në një krizë energjetike dhe ekonomike dhe Shqipëria po përjeton goditjen e saj, me çmime teje të larta të karburanteve dhe me pasiguri të shtuar ndaj luhatjeve në tregjet e energjisë. Lufta në Ukrainë i dha një përshkallëzim dramatik krizës ndërkombëtare energjetike, që nisi të përvijohej më njëherë pas pandemisë, duke shkaktuar një val goditëse të paprecedent në tregje dhe në ekonominë reale. Aktualisht Shqipëria po përballet me çmime tepër të larta të energjisë elektrike në import, si dhe me një vjeshtë relativisht të thatë, situatë e cila mund të paralajmërojë një dimër të zymt. Sot kemi pasur një mbledhje jashtë rendit të përjafshëm të deklaruar emergjencën në furnizimin e energjisë elektrike. Me këtë vendim i japim rrugë edhe ekzekutimit më tejshëm të planit të posaçëm për të përballuar këtë situatë. Kjo është pandë gjendjes së jashtëzakonshme u arsyetua me faktin që këto çmime të energjisë elektrike kaq të larta që ishin në tregun rajonal, si do të reflektoheshin tek konsumatorët? E gjendur përballë një të ardhme jetë të paparashikueshme dhe me shumë variabla, ku kushtet e parashkruara do t'i dikton të tregu ndërkombëtar, qeveria firmosi duke i dhënë korporatës elektroenergjetike shqiptare 28 miliard lek, apo rreth 230 milion euro për të garantuar furnizimin me energji. Nga kjo shumë, 20 miliard ishin subvencione dhe 8 miliard kredi. Që nga ajo moment, Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë sigurisht ka mbajtur një rol shumë aktiv për sa i përket gjithë situatës së krijuar. Së pari vitin e shkuar, gjitha shoqëritë publike kanë ndërprerë investime dhe kanë alokuar, le të themi, gjitha burimet e tyre dhe resurset e tyre në drejtim të sigurimit të furnizimit të energjisë elektrike. Në bursat ndërkombëtare, 1 megavator energji kapi vlera nga 100 deri në 1000 euro, ndonse me shifra që luhateshin nga dita në ditë, madje në disa segmente kohore edhe me luhatje brenda minutës. Në politikat e qeverisë, por edhe të endit regulator, ka qenë e pashmangshme mos ndryshimi i çmimit të energjisë elektrike kryesisht për familjarët dhe për gjithë konsumatorët që lidhen në tension të ulët. Në fakt, çmimet nuk u ndryshuan as për konsumatorët e tjerë përgjithësi. Ka arritur ndarjen 29-30 gusht dhe 1.048 euro vetëm 2 orë, pra pikë më të lartë. Dhe po të marrim një mesatare sa është bler megavatori, aktualisht që flasim, është bler 350, ka arritur dhe 400 euro një megavator. Po të krahasojmë me një vit ose dy vite më para, ne gjenim 70-80 euro. Qeveria dhe institucionet e tjera shtetërore nuk mund të ndalojnë rritjen e çmimit e energjisë, por ata mund të përcaktojnë se kush do të mbaj barrën më të madhe të goditjes. Një nga masat kryesore është me miratimi i detyrimit shërbimit publik, ku është ngarkuar shoqëria cash me, le themi, akomodimin e gjithë sasive të nevojshëm për furnizimin me energji elektrike, pra me anë të prodhimit nga burimet e veta, por dhe importit. Ky është një faktor shumë i rëndësishëm, sepse sigurisht shoqëria cash ka resurse goxha më të mira për të bërë prokurime me energji elektrike në mënyrë dhe në kushte më të lira.
Këtu do të fillonte kriza e vërtet. Nevojitej që në buxhet të rishikoheshin prioritetet dhe të shkurtoheshin shpenzimet për sektor të tjerë, në mënyrë që vendi të mos mbetej në errësirë. Në kushtet e krimit të krizës, ne u detyruam për arsye të ndryshimit të çmimeve në bursat e energjisë elektrike, të cilat shkonin nga 100 euro për megavator që ishin përpara, shkonin deri në 450, por në disa raste edhe në 600 euro për megavator, dhe kjo frekuencë e ndryshimeve ishte aq e shpejtë sa ne u detyruam që të fillojmë të marrim vendime edhe për periudha një mujore. Çmimet e energjisë po vazhdojnë të mbeten të pastabilizuara, duke përforcuar gjithmonë më shumë iden se koha që ato të kthehen në normalitetin e dikurshëm mbetet e largët. Ndaj në këto kushte, qeveria hodhi një propozim në tavolin. Kjo fash, për të thënë numrat sakt, i përket një grupi shumë të vogël abonentësh. Mbi 96% e abonentëve familjar konsumojnë 9-800 kWh në muaj. Dhe në tabelën që mund të shfaqet tani, ne kemi bërë edhe një pasqyrim se si janë të shpërndarë përqindja e konsumit sipas kilovatorëve për familje. Pse u vë kjo fash 800? Fasha 800 natyrisht nuk u vë në mënyrë të rastësishme, por u vendos mbi bazën një analize që është bërë mbi historikun e konsumit të pjesës familjare, e cila lidhej kryesisht me plotësimin e gjithë nevojave të familjarëve me energji elektrike. Natyrisht këtu ka komente të ndryshme. Vetëm një ditë para se të hynte në fuqi, pasi kishte marrë edhe miratimin e entit rregullator të energjisë, kryeministri Edi Rama lajmëroi se aplikimi i fashës do të shtyhej. Më pas edhe vetëre mori si vendim shtyrjen e aplikimit të fashës 800 kW. Sepse ne jemi anatemuar edhe si vegël e qeverisë, por nuk është ashtu. Do me thënë, analiza e çmimit bëhet mbi bazën disa parimeve bazë që ne kemi të miratura, mbi bazën e legislacionit shumë mirë të miratur, dhe natyrisht edhe mbi bazën disa përllogaritjeve dhe një kujdesje më të madhe që ne tregojmë në përllogaritjen e këtyre çmimeve dhe tarifave të energjisë elektrike. Në kushtet e një përmirësimi të situatës hidrike, natyrisht ekziston një dimension fleksibiliteti edhe në vendimet tona. Dhe po ashtu edhe qeveria e cilësoj të arsyshme, duke dhënë orientimin ose duke dhënë pozicionin e vetë në lidhje me këtë situatë. Natyrisht ne respektojmë një procedurë e cila është e domosdoshme nga pikpamja ligjore dhe mbi bazën e një kërkese që u bë nga sistemi i shpërndarjes, të cilët e kërkuan faktin që deri në fund të vitit kjo fash të mos aplikohet për arsye të dy elementëve që janë shumë të rëndësishëm që unë duhet i përmend. E para si përmirësimi i situatës hidroenergjetike dhe e dyta një fenomen shumë pozitiv që ndodhi në konsumatorët shqiptar, ulja e konsumit të energjisë elektrike për familjarët. Teksa gjithë Evropa ndodhet në krizë, çfarë veçon Shqipërinë është brishtësia financiare e kompanive energjetike, e cila u shfaq nga momenti i parë kur kriza trokiti. Këtu problemi është borxhi i kompanive të shtetit ndaj institucioneve financiare. Ky borxh është i lartë. Ky shkakton krizë financiare. Sepse borxhi që kanë marrë tre kompanitë së bashku, korporata elektroenergjetike, operatori i sistemit transmetimit dhe operatori i sistemit shpërndarjes, arrin mbi 1.2 miliardë euro. E thënë thjesht, korporata elektroenergjetike shqiptare, prodhuesi kryesor i energjisë në vend, ka gati 20 miliard lek borxhe ndaj Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, si dhe ndaj Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve. Operatori i sistemit të transmetimit nga ana tjetër ka rreth 25 miliard lek detyrime të prapambetura, 7.5 miliard ndaj kesh, 1.5 miliard ndaj operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike dhe 15.8 miliard ndaj Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike ka mbi 82 miliard lek borxhe ndaj kesh, operatorit të transmetimit, Ministrisë së Financave dhe Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve. Padyshim që sektori publik dhe në radhë të parë agjencitë shtetërore, por pse jo edhe kompanitë publike, pra me kapital shtetëror, do të jenë shembulli më i mirë se si disiplina financiare zbatohet dhe ato detyrime që ato kanë për pagesën e energjisë elektrike të jenë korrekte dhe shembull për qytetarin i cili
pa dyshim që si konsumator duhet gjithashtu të shlyej këto detyrime. Ndërkohë, problemi real, ai edhe më i madh, është spiralja e pasojave që do të ketë kjo situatë, të cilat mbeten të paqarta dhe afatgjata. Më lejoni të kujtoj që është një histori e cila është e përsëritur në historinë e tranzicionit shqiptar. Her pas here del në pa kur situata bëhet kritike dhe sa herë që ndodhemi në situata krizash që vijnë qoftë për faktorë të jashtëm, qoftë edhe për problematikë që mund të ketë vendi, siç bie fjala prodhimi i ulët i energjisë elektrike, atëherë gjendja financiare e kompanive publike e nxjerr në pa këtë problem i cili asnjëherë nuk ka gjetur zgjidhjen e dur dhe përfundimtare. Dëtoja që ajo gjithmonë kanë qenë bilancet negative. Vite më përpara, ne kemi pasur një kesh që ka pas bilancë shumë pozitive, për shembull vitet 2018, kur ka pasur një prodhim shumë të mirë, OSHE-ja gjithashtu. Do thoja që borxhi ndaj institucioneve ka qenë gjithmonë është një lloj smundje vjetër dhe natyrisht i takon qeverisë për të marrë masa që të gjitha institucionet, pamarësisht shtetërore, jo shtetërore, kanë detyrimin për ta paguar energjinë elektrike. Dhe nga spiralja e borxhit, halka më e dobët është edhe ajo që do të vuajë më shumë. Ka shumë kompani që kanë bërë investime, kanë realizuar investimin që tendrat e tjera tjera, që nuk kanë marrë parat. Ka shumë kompani që kanë furnizuar keshin dhe OSHE-n me energji, nuk kanë marrë parat. Ka hecet vegjel që ju vonohet paraja. Hecet vegjel të cilët prodhojnë energji dhe kanë një tarif të rregulluar dhe për hir të vërtetës ajo tarifa është shumë e vogël. Është 65 euro për megawatt, kur në bursë sot shitet me 500 euro. Vet operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike po vuan nga kjo situatë. Të dhënat nga enti rregullator i energjisë, të përditësuara deri në muajin gusht, tregojnë se detyrimet e prapambetura ndaj OSHE arritën në 78 miliard lek, apo thënë ndryshe, mbi 680 milion euro. Duhet të theksoj faktin që arktimet e sot me korrente të abonentëve familjarë janë në masa rreth 101%. Pra ne përveç se mbledhim gjitha faturat korrente, mbledhim dhe detyrimet e prapambetura nga qytetarët. Nëpërmjet gjitha skemave mbështetëse që ka miratuar shoqëria OSHE, pra që janë edhe skemat me pagesë me KÖSTE e etj. Etj. Në të njëjtat nivele, rreth 99%, 100% janë edhe abonentët privat jo familjarë. Krahasuar me kushtin e vitit 2012, detyrimet e prapambetura ndaj operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike janë rritur me 37.8%. Sigurisht ka disa vështirësi për sa i përket abonentëve buxhetorë dhe jo buxhetorë. Megjithatë, edhe kjo situatë në këtë vit që jemi ka psuar një përmirësim. Pra mund të them që në vitin e shkuar arktimet për le të themi institucionet buxhetore kanë qenë në nivelin rreth 85%. Ndërkohë si në këtë vit në periudhën janar-shtator janë në nivelin rreth 95%. Po ashtu dhe për institucionet jo buxhetore ka qenë një shifër më ulët, sot jemi në nivelet rreth 62-63% për institucionet jo buxhetore. Institucionet jo buxhetore janë ato që kanë pasur rritjen më të lartë të borxhit, me një total prej 15% në fund të gushtit, në raport me fundin e dhjetorit të vitit të shkuar. Institucionet buxhetore kanë rritur detyrimet ndaj OSHE me 3%, kurse familjarët e ulën këtë borxh me 4%. Është një gjë e vërtetë që ka një borxh si të trashëguar, po edhe të krijuar rishtazi nga disa konsumatorë të cilët ne quajmë konsumatorë të rëndësisë veçantë. Pse? Si që janë spitalet, shkollat, fabrika dhe bukës, edhe disa konsumatorë të tjerë të cilët natyrisht kanë trashëguar një munges kapaciteti financiar për të plotësuar praktikisht edhe për të paguar atë energji që ata kanë harxhuar. Dhe pjesa e borxhit tashmë që ne i quajmë borxhi keq, kryesisht është tek ta konsumator. Pjesa më e madhe e këtyre borxheve vijnë nga konsumatori familjar, institucionet jo buxhetore, si përmarja dhe dikasteret buxhetore. Në totalin e borxhit ku 56% e mbajnë familjarët, pesha e grupeve të tjera është e tillë. Privatët apo biznesi mban mbi 15% të tij. Jo buxhetorët 22.6% dhe buxhetorët 6.2%.
Pra, në të gjitha këto aspektet, ka, po të shikonin gjitha këto rafshe, vjetëre mungesa e trajtimit nevojës të përmirësimit të disiplinës financiare, që është domosdoshme një sektor jetik, si që është i energjisë elektrike. Shoqëritë e ujësjellës kanalizimeve përbëjnë 1/4 e totalit të detyrimeve të prapambetura ndajoshe. Sipas të dhënave nga enti rregullatori ujit, këtë vit borxhet e 58 ujësjellësave kanë arritur në gati 22 miliard lek, apo thënë ndryshe 188 milion euro, duke u zgjeruar me 36% krahasuar vetëm me një vit më parë. Duhet të theksoj një element të rëndësishëm, që këto borxhe, sidomos për ndërmarrjet caktuara siç janë ujësjes kanalizimet, janë vinë edhe për shkak se ujësjes kanalizimet ju e dini që ofrojnë shërbimin e tyre, se dhe ato janë shërbimi rregulluar. Ofrojnë shërbimin e tyre shpeshherë nën kosto në Shqipëri. Që në çfarë kupton nën kosto? Në kupton që çmimi që ato mbledhin për shërbimin e ujësjes kanalizimeve nuk i mbulon gjitha kostot e tyre. Edhe ato e mbajnë atë shërbim me shpinë të ulët, sepse sigurisht shërbimi i ujësjes kanalizimeve është një shërbim publik. Dhe ka një detyrim shërbimi publik aty dhe qëllimi kryesor i tyre është të ofrojnë këtë me çmime sa më të ulta. Shpeshherë këto çmime të ulta sigurisht kanë ndikuar edhe te fakti që ato nuk kanë patur mundësi që të paguajnë. Unë mendoj se sot me zhvillimin e teknologjisë, me mundësitë që ekzistojnë në treg, duke patur vullnetin e duhur politik, por dhe administrativ, mund të gjendet lehtësisht zgjidhje për trajtimin e kësaj çështje. Qoftë duke në drejtim të përmirësimit të disiplinës financiare të munguar në entet publike të cilat nuk respektojnë këtë detyrim bazë që ato kanë për shlyerjen e detyrimeve të energjisë elektrike, qoftë me rritjen e ecurisë për atë organizimit të OSHE-s, cila natyrisht duhet të jetë më aktive dhe më e interesuar pra për të mbledhur borxhin e krijuar në vite. Ajo që është edhe më paradoksale në këtë situatë është fakti se gati gjysma e borxhit që ujësjellësat kanë sot ndaj OSHE është si pasojë e kamatvonesave. Pra, e thënë më thjesht, nëse pagesat do të kryeshin në kohë, detyrimet e prapambetura të 58 shoqërive të ujësjellësave do të ishin më pak se 12 miliard lek nga 22 miliard që aktualisht janë. Atëre, pavarësisht zanafillës për atë borxhe, që padyshim është e lidhur, sepse jemi në një zinxhir, në një ekonomi të gjithë janë të lidhur dhe të nënvarur ndaj njëri tjetrit, pesha përfundimtare e problematikës gjithmonë shkon në shpatullat e konsumatorit, të cilët paguajnë për borxhet e krijuara nga institucionet publike, që mund vinë jo thjesht si rritje e konsumit, po për shkak të prioritizimit të shpenzimeve që një kompani siç është një ujësjellës mund të ketë. Pra në rast se një ujësjellës vendos kryerjen e një prokurimi publik për një investim apo qoftë edhe për një shpërdorim, siç kurse kemi dëgjuar në shumë raste që institucionet publike bëjnë, përpara pagesës së energjisë elektrike, është thjesht pagesa e energjisë elektrike nuk do të kryhet, ndërkohë që kompania ujësjellëse apo një kompani tjetër publike do të kryejë atë shpenzim që mendon që është më prioritar. Sipas për llogaritjeve të entit rregullator, detyrimet e prapambetura të ujësjellësave Durrës, Vlorë, Patos, Kavaj, Kurbin dhe Kruj përbëjnë rreth 64% të borxhit total ndaj OSHE. Për të kuptuar më detajisht arsyet e grumbullimit të borxheve të tilla, u kontaktuan disa bashki dhe ujësjellës, të cilat zgjodhën që të mos flisnin. Dhe kjo pasaj bëhet një parloj gabimi, cili sjell gabimin tjetër, problemet e mungesës së investimit sjellin probleme të tjera. Dhe do thoja që natyrisht është gjëja më mirë është që çdo institucion të lejë të performojë ashtu siç duhet dhe gjithë institucionet e tjera të shtetërore të shlyenin detyrimet e tyre në kohën e durë në mënyrë të tillë që ta lënin keshin apo OSHE-n të performonte ashtu sipas ato kanë planifikuar sipas planeve të tyre vjetore. Në fund të vitit 2020, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, bashkë me atë për infrastrukturën dhe energjinë, dolën me një urdhër të përbashkët për reduktimin e detyrimeve të prapambetura në sektorin energjetik. Në DNA-n tonë, si institucion, është një këmbgulje të qeverisë dhe një përkrimin e një situatë, një marrëveshje praktikisht, por nuk është thjesht një marrëveshje, sepse janë detyrimet që duhen paguar, dhe natyrisht për të përmirësuar sektorin e energjisë elektrike që të largohemi sa më parë nga kjo situatë që lidhet me borxhe të prapambetura,
Në dijenin time është një marrëveshje dhe është një luftë që po bën qeveria me me kompaninë e shpërndarjes, por natyrisht edhe me mundësinë, edhe për gjetjen e mundësisë që këto debite të provambetura të eliminohen dhe të likuidohen sa më parë. Ne, shoqëria u shëhej, po kryen gjitha veprimet në mënyrë që qoftë edhe me një lloj shtrëngimi, aq sa ka mundësi, sepse ti nuk mund të ndërpresësh energjinë elektrike ose kanalizimeve, sepse pompa ndërpres energjinë elektrike ose kanalizimeve, atëherë nuk ofrohet shërbimi i ujit në shtëpitë qytetare. Pra janë edhe pak të lidhura gjitha këto faktorë, si e tillë edhe OSHE-ja e ka pak mekanizmat, le themi të kufizuar, por ato mekanizma që ka është duke i kryer në vazhdimsi edhe me mbështetjen e ministrisë. Ndërkohë, veç spiralës së borxheve, qeveria duhet të zgjidhë edhe një tjetër sfidë. Kriza energjetike globale tregoi se Shqipëria duhet të punojë në drejtim të diversifikimit të burimeve të prodhimit të energjisë elektrike. Mungesa e këtyre investimeve do thoja që na bën neve që me të vërtet këtë verën e kaluar dhe ndoshta këtë dimër ku energjia duke që në tregjet e evropiane do të ketë një çmim akoma më të lartë se vitin e kaluar për shkak të mungesës së gazit, do thoja që do ta ndjenim shumë më pak ose as pak. Në bazë të parashikimeve që shikoj që janë bërë në planet shumë vjeçare të qeverisë shqiptare, do thoja që ne nuk do të kishim vetëm kapacitet të paktën 1500 mega të instaluar në hidro, por do kishim rreth edhe më shumë se 400 megawatt në fotovoltaik dhe eolike. Gjithashtu ne kemi edhe një fat që këtu kalon projekti TAP në Seman, që është shumë afër edhe termocentralit Vlorës, që me një investim diku te 15 milion euro, do të ishte shtrirë një tubacion që të furnizote, sepse termocentrali është edhe combined cycle, që do të thotë punon dhe me gaz, dhe mund të kishte edhe një investim në të ardhmen që të kishte një garanci në furnizimin me energji elektrike, në një termocentral, diku asa është edhe i Vlorës, në Seman, aty afër ku kalon tubacioni i TAP-it, dhe Shqipëria mund të kishte një siguri furnizimi dhe një kosto shumë të lirë të prodhimit të energjisë elektrike. Ndërkohë janë me 10 projektet për impiante fotovoltaike të kapaciteteve të ndryshme, që aktualisht janë në proces shqyrtimi apo miratimi. Në vendin tonë që të kemi përmirësim të situatës elektroenergjetike, duhet bërë diversifikimi sistemit. Dhe gjithë këto vite, në vendin tonë fokusi ka qenë në investimin në hidrocentrale, sepse ne kemi për hirtë vërtetës rrjedha ujore, pra kemi ujë që përdoret, dhe hidrocentralet krahasuar me format e tjera të prodhimit të energjisë elektrike, ta kthejnë investimin më shpejt. Pra, një biznesmen e ka parë më të arsyeshme të investojë te hidrocentralet, fokusohet pse sa i kthehet investimi në një kohë të shkurtër dhe gjeneron fitim më të madh. Dhe kjo duhet rregulluar me politika dhe me ligj nga ana e ministrisë. Aq më tepër në kushtet e një krijimi të një lloji jo independence, por të prodhimit mundësisht të gjithë nevojave të vendit brenda vendit tonë, për të mos patur këtë varësi kaq të madhe dhe kaq të dukshme nga importi i energjisë elektrike, i cili natyrisht do të ketë për një kohë të gjatë do të ketë çmime relativisht të larta, sepse kjo lidhet edhe me faktor gjeopolitik dhe ne nuk përjashtohemi dot nga kjo situatë, sepse jemi direkt në influencën e këtyre gjërave. Por incentivimi dhe iniciativa për të shtuar prodhimin e energjisë elektrike nga burimet e rinovueshme është shumë evidente dhe është një imperativ shumë i madh i momenteve. Nëse Shqipëria do të shfrytëzonte potencialin e burimeve hidrike, diellore dhe ato të erës, vendi do të prodhonte energji gati sa trefishi nevojave. Instituti Europian i Statistikave për llogaritë se përmes hidrocentraleve, paneleve fotovoltaike dhe ato eolike, mund të sigurojë një sasi energjie në rreth 20 terawatt-orë. Nuk është se kjo është një dhënë që dihet tashmë që Shqipëria për arsye të një favori të pozicionit gjeografik rezulton në vit me 300 ditë me diell. Pra, 300 ditë në të cilat mund të prodhohet një energji nga panelet fotovoltaik
me fuqira natyrisht konsiderueshme dhe në sa për sa jam në dieni ka disa promovime të politikave të zhvillimit të këtij sektori për zgjerimin e përdorimit të energjisë elektrike dhe prodhimit nga panelet diellore, të cilat natyrisht mund të përdoren si dhe në vendet e tjera edhe për arsye familjare, por natyrisht edhe për energji elektrike për të prodhuar dhe për ta tregtuar atë në konsumatorët e tjerë. Sipas një studimi të bërë nga ndërkombëtarët, potenciali që mund të implementohen parqe fotovoltaike ose eolike për prodhimin e energjisë shkon deri në 600 megavator. Pra, vendi ynë ka këtë potencial, por nëse instalohet, le të themi kjo fuqi, normalisht që ne i plotësojmë vet nevojat e kërkesës për energji elektrike, por bëhemi, le të themi, dhe eksportues në të ardhmen për gjeneruar fonde, le të themi, keshi dhe qeveria shqiptare, dhe që sistemi elektroenergjetik në tërsi, si që e thatë me të drejtë më përpara, të mos jetë gjithmonë debitor. Pra të filloj të gjeneroj dhe të bëhet të fitim prurës për vendin tonë. Pak vende në Europë janë aq të përshtatshme sa Shqipëria për energjinë rinovueshme. Vendi ka dritë me bollëk dhe erë në zonat malore si dhe përgjatë Bregdetit. Fokusi kryesor i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë në këtë moment është tek diversifikimi i burimeve të energjisë. Duhet të kujtojmë që në fakt ky proces është iniciuar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë para situatës së krizës. Në vitin 2019 ne kemi hapur ankandin e parë për energji fotovoltaike 140 mega në Karabastar. Fituesi i saj është Pallo Shoqëria Voltalia, kompani shumë e mirë njohur franceze dhe që ka dhënë një çmim shumë konkurrues, pra duke krahasuar sidomos tani me çmimet aktuale, që është me 24.89 euro për megavator. Ky impiant në fakt në korrik të këtij viti ka filluar ndërtimin dhe ne presim që vitin të ardhshëm, diku nga mesi i vitit të ardhshëm, pra nga vera, ky impiant të jetë operacional. Pra është një hap përpara të drejtë le të themi diversifikimit. Po ashtu paralelisht me të ne kemi dhe impiantin dhe e spitalës, që është një ankand përsëri dytë fotovoltaik, i nisur në vitin 2021, i cili është për 100 mega në spital dhe për të cilin ne pretendojmë që nga viti 2024 të jetë operacional. Pra janë gjitha masa të marra ndërkohë për sa i përket edhe para krizës, për sa i përket diversifikimit të burimeve. Shqipëria mund të prodhojë 100% energjisë nga burime të rinovueshme, pasi ka një shpërndarje hidrografike prej 44.000 km2. Gjithashtu përgjatë Bregut të Adriatikut mund të prodhohet energji nga era, ndërsa në jugun e vendit, sasi e konsiderueshme nga dielli. Kemi edhe dy projekte tjera që janë shumë të rëndësishme që janë në vijim e sipër. Ju e keni dëgjuar për portin e Vlorës, le të themi dhe për memorandumin e bashkëpunimit që ministria ka bërë bashkë me dy kompani shumë të mirënjohur amerikane, Accelerate Energy dhe ExxonMobil, që janë lider të sektorit të gazit natyror dhe të gazit natyror të lëngshëm. Dhe sigurisht ne mendojmë që elementi pasaj më kryesor dhe që do e bëjë sigurisht Shqipërinë një eksportues neto, do jetë projekti i Skavicës, i cili është bërë memorandum bashkëpunimi me Bechtel, nërmjet Keshit dhe Bechtel. Në dienin tonë është që qeveria ka ngritur një strukturë të veçantë që lidhet me trajtimin e prodhimit të energjisë elektrike dhe mundësinë e incentivimit të këtyre burimeve të reja, tek cilat ne kemi dhënë natyrisht pozitivitetin tonë, sepse është një nga elementët që praktikisht është tek e ardhmja dhe është një burim energjie cili është shfrytzuar shumë pak, jo vetëm në Shqipëri, por në përgjithësi edhe në gjithë botën. Dhe natyrisht ky është një element shumë koherent që përdoret edhe nga shtetet e tjera, edhe nga politikat globale të zhvillimit të sistemit energjetik. E teksa dimri po troket duke paralajmëruar një përshkallëzim të nevojave për energji dhe konsumit të saj, në Europë pritet të ndodh ajo që ka disa analistë tregjesh e kanë quajtur dimri europian i dëshpërimit. Pasojat e dramës europiane do të ndihen edhe në Shqipëri. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku ka deklaruar në mënyrë të përsëritur se janë marrë të gjitha masat që në vend të mos ketë ndërprerje të energjisë elektrike përveç rasteve të defekteve. Gjatë këtyre javëve të ndërmjetme, institucionet energjetike shpresojnë për reshje shiu, teksa përpiqen të imponojnë masat e kursimit në çdo mënyrë të mundshme. Në rastin më të keq, tetëset lundruese të marra me qira do të fillojnë punën. Dhe si masë e fundit, nuk përjashtohet asnjë rikthim i fashës prej 800 kWh.